emisionin e radhës të Radio Ngjallja Shërbesa e Klerikëve Tan, udhëtuam drejt Mitropolisë së Beratit në fshatin Goricaj të Lushnjës, ku në kishën e kësaj zone të profetit Ilia shërben Atë Lazar Nushi, një nga klerikët e parë, mbas lirisë së besimit në kohën e demokracisë, i cili na tregon për aktivitetin e tij si klerik dhe historikun e kishës së profetit Ilia, për klerikët që kanë shërbyer në këtë kishë dhe për vitet e errëta të komunizmit që përjetuan besimtarët e kësaj zone. Jam i datë lindjes 26 mars të vitit 1961. Dhe kishën vini me prinderit në kish ato vite si fmi të vegjil. Besimi ortodox në fshatin tin ton ishte shumë i përkushtuar. Të gjithë krye familjarët vinin në përkisha ditët e djela dhe zakonisht në festat e mëdha, Krishtlindjet, Pashkët, ujin e bekuar dhe sidomos në panajin e Shën Ilias, profeti Ilia, me 20 korrik. Dhe nësi, unë për vete si fmi i vogull që isha në atë kohë, se kishat në vitin 67 u prishën, isha në moshën 6 vjeçare, pra që sa mbaj mend, vini me prindrit, na brymosin me ato, se unë vite nga një familje që vllai i nënës time, Dajva, i ndiri Atë Sotir Boqi, ka qenë prift. Që vitet e para, prishjes së kishës. I hirotonisë prift në vitin 1954. Dhe sa herë vinde Dajva në shtëpi dhe kur dëgjonim këto biseda, dhe mbas si se nëna më la pak të vogël, në moshën 11 vjeçare, babai më la moshën 13 vjeçar, u rrita vetëm me vëllezërit. Dhe Dajva na ishte gjendur baba, nen, çdo gjë. Dhe na brymos edhe me besimin të krishterë ortodoks, me fen. Neve, si fëmi, në atë kohë gëzonim, se kisha nuk është se që sot me karrike dhe me këto, po ishte me shkëmbi, i thoshim neve, me disa stola të ngritur, dhe të venë anë murit të kishës. Ishte amfoni, ku lexohej Ungjilli, ishte psaltiri, ishte froni dhe spotik, hirën dhe spoti, ishte shumë e bukur. Kishte afreske si kisha? Jo, vetëm afreske nuk ishte. Se kisha ka qenë shumë e vogël, si mbas së gëdhenave të parve tanë, ka qenë shumë e vogël me rritin e popullatës të fshatit. Në kohën e predikimeve të Shën Kozmajt, u ndërtua dhe kisha e profetit Ilia me e madhe. Prandaj, të gjitha po të shikosh, kishat e Mizeqes janë pako shumë në një stil. Vetëm kishat e vjetra që janë bizantine. Po kisha që është ndërtuar kjo e madhe tashi daton me të vitit 1902. Nga guri i pagëzimit që ka qenë deri para shumë kohësh e kishte bërë dhurat një besimtar dhe thoshte 1902 kisha. Thank you.
Simbas se atyre un kam njohur dy klerik para prisjes e kishës. At Ilia Poveska nga Sheq Marines. Ka shërbyr për disa vite. Po për para Ilias, unë se kam njohur, e kam njohur vetëm jetën civile, ka qenë At Ilia Gjini. Dhe kur të hymë brenda në kishë, do të shohim se kemi dhe fotografin dhe mbi shkrimin e ti aty. Eshtë Vendali Goriçaj, nga Goriçaj. Dhe mbas Ilia Podeskës, në vitin 65, ka ardhur Arallam Prendi. At Arallam Prendi. Kliriku i fundit. Kliriku i fundit me prishen e kishës. Dhe, po të shikosh te, ka qenë ndërtesa që klerik vinin dhe i kishin si mbas nevojave që i bende mitropolia. Dhe ka qenë dhe ndërtesa shtëpia e priftrinjit, i thoshim ne, e priftit. Po me sistemi komunist u shkatrua çdo gjë. Atë Haralambi iku dhe shkoj në ndërmarin bëjësore 29-dori Savër. Dhe atje punoj dhe jetoj deri në vitin 91. Sa u hapë feja, kryepiskopi Anastas e mori dhe e veshi prap prift, i beri thirrje dhe shkoj në prift në Kavaj. Në Kavaj shërbeu 1-2 vjet, pastaj në gjendje shëndetësore e tij u largua nga jeta e kishës. Në vitet e komunizmit, kisha në fillim u bë depo për bagtit e fshatit, form stalle. Më vonë, u hoqën stalla, u mbush me bereqet, me misër, grur, produkte bëjësore. Në vitet para 90-s, si të hapesh, pa u hapër mirë kisha, ishte depo armatimi për forcat vullnetare të fshatit. Me hapjen e fes në 20 korrik 1990 me të ndjerin Atë Sotir Boqin dhe unë si nismëtar me disa nismëtar të tjerë të fshatit bëm një mesh inore me rihapjen e kishës. Kishë era e parë që... U meshua kisha për sistemin e ri, me ardhe në fes. Me 20 korrik të 1990. Po, unë kam qenë një ndër të parët, jo në fshatin tim, po të pak të ndenë në zëvëndësin e Lushnjës. Nga shtytja e dajës tim, Atë Sotir Boqit, për të vazhduar dhe traditën e vetë, dhe me 7 shkurt të vitit 1992, sa u hapë në Durrës, në kampin e punëtorit, u hapë shkolla dhe unë isha një ndër të parët Lushnjës, që i kam vajtër. Nuk kisha asnjë lloj problemi, fshati biles firmosët të gjithë ishin dakord që unë jeni për prifti të vija, nga familja nuk kisha asnjë lloj problemi, bashortja ime më përkrahu, rriti fëmijë, se unë në atë kohë që i vajta në shkollë, kisha një fëmijë 6 vjeç dhe djalin e dytë e kisha 1 vjeç dhe me sakrificat mëdha bashortja ime më përkrahu aq shumë sa
7 të shkurt të vitit 1992, në seminarin teologjik në Durrës, isha një ndër të parët, atje ishin 58 studentë. Me pedagogë që na vinin kryesisht nga Greqia. Dhe çdo gjë bëhesh me përkthys. Në seminar, rrinim një javë pa u kthyer në familje, se dhe kushtet ishin shumë të në seminar ishin shumë kushtet të këtij atë për natë periudhë. Se kryebishkopi atë e kishte marrë me qira, ish kampin e punëtorëve Niko Bellojanës në Durrës. Në 21 maj të vitit 1993, pasi mbarum atë, mbarum seminarin, vazhdonim në për enorit tona, thjesht si katekist, paka shumë, për të mbledhur besimtarë, fëmi, për 21 maj, më falni, të vitit 1993, në kishë e shëngjegjit në Durrës, u hiretonisa dhe jak. Me bekimin e kryebishkopit Anastas, dhe në gradën e dhjakonit, në munges të pristrinjive, na u dha bekimi të bënim shërbesat e varrimit. Vetëm shërbesat e varrimit, asin lloj shërbese tjetër. Mbasi ishin nevoja shumë të mëdha, me ditën e Shën Lazarit, një vit të pas, u hirtonisa preft. Dhe nevojat për pagëzime ishin shumë të mëdha. Me kalimin e kohës, erdhi Atë Martini nga diaspora. Dhe i vetmi prift, paktën në këto fshatra, që isha, vazhduam me Atë Martinin, bëm pagëzime masive. Në fshatin Bishjetër, vetëm një ditë kemi pagëzuar 140 fëmijë, se është enori e madhe, me fshatat Gorre, Lumë, Pirë, Shqetëm, 140 fëmijë. Mbas ca kohësh, përsëri me Atë Martinin në fshatin Rupaj, 80 fëmijë. Të janë fshatat të Mizeqes? Të Mizeqes, të gjitha të Mizeqes. Ka pasur në vëndet të tjera pagëzime? Pagëzime ka shumë, se pandaj me gjithë kishte prift të rinjë të tjerë, Atë Martinin më mirë të mua dhe i benim bashkë, se kur ka shumic, dhjetë që duhet të pakën dy prift të rinjë. Ku bëheshin të pakëzime në dërhunet e kisha? Në brenda në kish. Në Kazana. Brenda në kish, në Kazana. Thjesë në të kisht e kishat, Bishjethmi, Karvastaja, Këtë e Sipërme, i kanë vendet e dhomat e pakëzimit të veçanta, po janë shumë të vjetërura dhe për anë e higjenike, më vonë dollën kolomitrat, pastaj kena u pajisi kisha, që i pakëzoj fëmijët. Kisha ime Shërbeu, po të shikon edhe fotografit aty, se i kemi paka shumë si tip muzeu, ishte në gjendje shumë të mirushme, po nga ditën ditë vinte dhe shkatrohesh, sidomos qatia. Dyrë nuk kishte, po besimtarët përsëri me aqë mundësi sa kishin, vinin, ndihmonin, me ndihmën e kryepiskopit Anastas, që ishi vetëmi donator për kishat në Shqipëri, në vitin 2009, filloi restaurimi i kishës. Dhe është kisha si që shifni sot. Nuk është lujtur asë një diçka nga tradita, është përmbajtur traditës si që ka qenë. Për të bësh krahasimin fotografitë e vjetra me teren, nuk dallojnë. Atë Zari, si ka qenë euforia e shërbimit tuaj në këtë komunitet? Ky është një fshat i madh, sa banor ka, sa familje ka? Janë 200 familje. Dhe të gjithë të besimit ortodoks, të krishterët ortodoks. Dhe 2-3 vajza që janë martuar në fshatin tonë me besim të ndryshëm, me dëshirën e tyre, kanë pranuar dhe janë pagëzuar. Dhe janë kthyer në besimin tonë. Si është zhvilluar edhe katekizmi në këtë vend, sepse katekizmi është një nga shërbesat më të rëndësishme në kishën sonë? Deri para disa vjetësh, katekizmin e benin vetë klerikët. Me hapjen e seminarit
teologjik në Shënablash, shprehen dëshirën, shumë të rinj, vajten, u arsimuan, të tashi shërben si katekist. Një ndër ta është dhe Thanas Cauli me gjithë bashkëshorten Greta. Kanë nërijet Goriqej, Këmishtej, Karbasta, Gradisht, Divjak, Gabijan, të lidhu dhe me katekistin e fshatrave tjerë. Gjej Lala në Divjak, Virgjil Mërkurin në Karbasta, dhe bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Korrik, të paktën, sa më e mend vitet e para, bësh panajir shumë i madh. Para prishjes së kishës, vinin tregtar nga qyteti, nga fshatat për rreth, që në darkën e vigjilis të panajirit, ishte në darkë, flinin në kishë, bësh shërbesa, njerëzit kërcenin, këndonin të kisha, kurse të gjithë zonës. Po. Që nuk ka kishtje dhe besë, të shumë i Profeti Ilija nuk ka. Një perimetër ka ishtë. Po. Dhe sot kjo tradit vazhdon. Vim me dark, pak flen, jo si në kohët e para që flinin shumë, tani flen pak. Disa besimtarë, më shumë ata që vinë nga jashtë, fshatit, flen këtu, ndjekin meshën rinore, marrin kungatën dhe largohen në për familje të tëre. Në një panajir të profetit Ilija, vitet pa u prishur feja, vitet 64, 65, diçka, nga të thenat e të mëshurve, një djalë, 11 vjeç, e kanë sjellë me kjerre, se në kohë me zekje ishe shumë baltë, nga një fshat i largët. E sollën me kjerre në darkën e profetit Ilija, dhe kur mbjes djali të jemën e kështë zënë gjumi, djali ishe qurë në kemë dhe i thriste mama dua bukë. Këto janë gjera prekse që mërgullit që bënë profetit Ilija dhe shëjtorët tamë. Shumica e shqiptarve kanë emigruar jashtë. Kemi familje që kanë emigruar në Amerikë, kemi në Greqi, në Itali, po përsëri mbajmë lidhje të ngushta me ta. Na urojnë për Krishtlindje, për Pashkë, për profetin Ilija, panajirin e profetit Ilija. Na urojnë kysh në The Dark, me mesaje, ose disa marrë dhe me kamera. Kanë dërguar donacionet të vogla si mbas mundësive, për një diçka që nevoje mund të ketë kisha. Një pjesë kam blerë një karrike, para 2-3 muajsh, sollën depozitën e ujit, që si pas traditës, që bëhet një shërbes barrimi, vend laj duart, njëra ishte e shpur dhe vendosën një të re, me donacionet e vet emigrantëve. Ikonostasi në është bërë dhurat nga qendra Nazaret, nga ndiri Kristo
por Beduli. Me ekipin e tij në vitin 2009 kisha siç u restaurua komplet dhe pa ikonostasin ishte diçka boshe. U na dhan ikonostasin, kurse ikonat po të shikoni, të gjitha janë dhurat nga besimtarët. I kanë dhe emrat të shkruar por dhurur nga sipas emrave që kanë. Nga besimtarët këtu të fshat, të fshatit ton, të Enërisë. Atazarin ne ju falenderojmë. Gjithashtu dhe juve i bëni informacion që na dhat për veten tuaj në këtë emision në shërbesa klerikëve tan, por gjithashtu dhe për informacionin që na dhat për kishën tuaj këtu të Shën Ilias, një kishë e thjesht, por e ngrohtë me hirën e Perëndis, edhe sigurisht edhe me punën dhe kontributin tuaj të katekizë dhe gjithashtu të kësaj zone. Po dhe besimtarve. Dhe të besimtarve, sigurisht që është shumë kryesore. A shumë e rëndësishme që ku kemi mbështetje besimtarët, kjo është edhe një forcë dhe një fuqi për një klerik që të ecë përpara të baritoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Faleminderit edhe një. Faleminderit juve, falenderojmë kryepiskopin Anastas i bëri të mundur restaurimin e kësaj kishe, besimtarët e Enërisë tonë, i kanë mundësuar me dhuratat e tyre sipas mundësive. Faleminderit juve që i bëtë këtë intervist, Zoti është përbleft të gjithëve. Amin, pasur uratë. Përëndisë.